Ja më sjell live transmetimin tonë drejt për drejt ora 8:30, më falni 9:31 minuta. Ndërkohë që 8:30 you wish. You wish. <laughs> Magari thas, çka ka mikrofonin se kuptova? Ah, oke, okay, eftuar apo për, për mikrofonit. Mirë, me qënëse jemi tek pjesat eftuarit, kemi një vënes për pak sekonda, nuk nga përshqasin loj pune. Me qënëse jemi transmitimin ton të drejt për drejt, kemi Lisa Sipropalin dhe në vazhdim në faktet i dhe të shkuar, kemi katë 4, 4 personajt dhe cilat vinë nga fusha e politikës. Uh, normalisht, mua personalisht nuk më përqenë kur thonë që kemi bërë gjirat shumë mirë. Sepse më duket, ja, sakonisht shumë falco edhe tepër e shtërëmbur me realitetin që ne shohim për ditë. Fundi a fundit, unë duat të jemë shumë original të kjo pjesa. Gjithës si ne me Elisëm do të flasim pas pak minutash, sepse do të apysim bëgjithë shka. Që që gjithë shka që e pysim, është sikur të jemi një publik për balë një uh, politikanë, dhe përse se publiku nuk dishte kur sa saj bukur jesaj mirë që je. Që s'ka për ndollur asë njëherë. Mirë, ideja është tësim... që ne kemi pasur të fëtuar nga fushatë të ndryshme, që ndrojmë sërishë të politika nga dje dhe A. sot, dhe fëtojmë pahun përko Elisa Sperupalli, e cila është bërë pjesë e mëngjesi ton të sotëm. Falem që je pjesë jona e dashur, edhe sigurisht të të më më që do të pjesim për gjitha të që... Por sigur të shkosht e grupi parlamentar me vënesë. Mëngjesi, falem derit. Jo, sot. Jo, s'kemi sot vërteta, <tuk> se më ndoni që ka mardur. Jo, po sikur që ka Ne nuk, jo, <tuk> ne nuk ja, i kemi qenë <tuk> po <tuk> të, të, të posumi, Min, Qe, në qëtë, po më ndoni. Për tejnë e për shumë e mirë, sot. për shumë e Të shko shumë edhe kjo në gjyra blu. Mirë, Elisa Sperpani në kemi një... Kjo nuk mund të ndodhi kjo e vonesës, që kur Zodi Gramoz Ruqë është bërë kretarë parlamentin, ne vim të gjithë... Në gjithë rrështë për një? Në orarë, po po. Të duhet kafe? Ne i kafe në uj. Uj, vetëm? Oke, uj njerë. Uh, pse, kur kini pas këto muabetet e zheleve për jashtë, keni qënë që gjithë me vënesë? Unë nuk kam që në kone e zheleve për jashtë. <laughs> në parlament si jam e ja post kosë, po fakt do doja që autoria e atyre fjallëve tishtë e në parlament e ndesot. Që <laughs> tishtë e në rështore, do më thërë. Për te isha kasë, jo, tishtë e në parlament, zonja të Mirë, Elisa Spiropali, ju jeni nën kretare e grupit parlamentarë socialistë dhe koordinatorë komtare për bashkë qeverisjen. Uh, se kur ku keni lindur nuk ka rëndësi, por keni lindur në Tiran, e keni kryer e, e gjimnazin, je, je shumë e re. E uh, keni kryer e gjimnazin në 2001 në Kanada, ndërkohë keni fituar një burë një nga 5 gjimnazistet më të mjëra në Shqipëri. Uh, Rezultatet e larta uh, ju ka një mundësi që të fitoni një burs në Universitet në Shtetet e Bashkuarat e Amerikës, ku diplomoheni në 2005-ën me titullin nderi në dy deg universitare, ekonomi dhe politik. Ju i pas keni marrë këto nga faqa. Jo, neve na, jeb, na jeb, ka, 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 i e për koordinatoria, nuk e të një ka ma marrë. Ja, u për shumë për se sajë për nuk e kam ditur. Që njerëzit do thonë uh, pas ka ardhur për të bërë

Më thënë, më lanë shumë impresion, sigurisht. Për studimin e krizës ekonomike Argentinase, në vitën 2007, keni fituar një tjetër burs për studimet pas universitare në politikë ekonomike europiane në Britaninë e madhe. Keni mbajtur posin drejtore e përgjithshme e Doganave nga tëtori 2013, deri në mars të 2015, ndërkohë që jeni antare e Parti Socialiste që nga vitë 2009 dhe antare e kërësisë Parti Socialiste në rolin e, e sekretares. Zonja Sipropalli, të flas Të flasim pak për gjëndjin aktuale politike dhe të flasim pak për protestat. Mendoj që ju nuk dhëtë jeni pro. Ta pik të ujnë? tjetër, para se të afe. Para se te futurojnë në një gotë në parlament. 15 <laughs> <laughs> minuta, ko? Uh, <laughs> ashtë ashtë korekte në gjitha gjërat qeverisja e sotme? Si ka të shpesh në protesta kjo qeverisja? Që nuk varet nga ne. Uh, protesta ose jo, besoj është një gjëndje e brëndshme e opozitës. Në opinionin tim, po mendoj edhe të shumë qytetarve, është një përpjekje për të ambajtur qeverisje në një kriz të vazhdushme. është një truk, tem, për mos të allën qeverisje në shkoj në, në rjedën e saj normale, por të ketë një kriz të përhershme. Arsyet përse bëhen, unë mendoj që dien, nga reforma në drejtësi, ose më mirë frika e reformës në drejtësi, nevoja për ta penguar këtë reformë jetike për Shqipërinë, që s'ka lidhje vetëm me situatën e drejtësis në vënd, për po ka lidhje me të ardhën tonë evropiane, sepse është një nga kushtet e bashkimit e evropian për qëllin e negociatave, por këto gjash mua janë në shumë vendimtarë për Shqipërinë, sepse ne po duham të qëllim negociatat për antarësimin bashkimin Europian dhe të organizosh protesta pa ide, pa vizion, pa arsye dhe pa një leadership të, të qartë, në këtë ko është gati-gati një sfidë, është një barikat që i vjetë për para uh, perspektivës pak... tonë qartë europiane se do sulmoj me pak me njëri tjetër. S'ka pa patjetër. <laughs> Okej, okay, s'ka. Mungjës është. Dhirni pak tikun e lëndës. Edhe pse ju ka vënë votën ky njeriu. <laughs> jo. Ju jo. sulmoni. Edhe pse jam socialist, njërë. për ksa gjëra do të flas ashtu siç dua t'i them. Mirë. Dëgjoj. Gji problemin. Ditali në rolin e gazetarit i bje që të jesh si. një anës, apo jo, jo. tani tani jep. Tani jep. Ne tani po e po e mëdhen ditë rompani e këto çizme, tym e përballojmë. Isha puna hedhjes së Tani... Jo, unë isha pro, Hedis. <gjohet> <gjohet> isha pro, më shion shumë ajo, qizme a që jo, fluturon okay, uh, në, në parlament, është dhjo, një skenë shumë bukur. Mu uh, Më mendoj që pytja ime do ngrejë, është pak e gjatë, do më thënë, në, në, për, për të kontestuar ato që ju thatë, Do më thënë, oke, okay, jemi të akor të pjesa e drecisë, sepse gjdo njëri në, në Shqipëri e do që të ketë një sistem uh, drecije, ashtu si shduhet tjetë, ashtu si shduhet të ishte dhe të është bërë nuk në karë nësima. Por problemi tjetër i radhës, që një nga kauza dhe cila thuhet nga opozita, por që në të vërtet nuk ngrijet aty ku duhet, sepse me sa duket problemi është ajo që edhe ju be thatë. Uh, mbetet pjesa e varfërimit të përdiqëm shqiptarve. Dhe u nuk e di se sa politika qeverisja aktuale, po i hapë sytë të kjo pjesa. Dijon, ajo është një temë krecisht tjetër. Po është, është, është për të protestuar, Nuk janë ata për fajsuset e barë frisë në vëndë. Dakord, po, është për të Dakord, po, të, të edhe nga me thënë, ata që, që dalin edhe ngren shpatën e luftës kundër varë aty, nuk janë fare për fajsusit e, e popër. Nëse meri me të shkuarë në tyre. Që shkuarë, shkuarë atyre... Kjo është ideja, qovin shkuarë. Qovë se fletë për tani e kurë që shkuarë Ata i qeveristin për nga partit qeveriste para 4 vjetësh, para 4 vjetësh. Dhe tjetra ka qeverisur 8 vjetë edhe dheri para pak muaj. Dhe mm -hmm. me thënë, këta janë, nëse do flasësh për një përgjëjsit klasës politike, o janë këta protagonistë në këtë përgjësi o s'ka. Për nuk ka rëndësi kare për mua, më Për mua ka rëndësi që sa të bënë juve aktualisë, e thret të protest. Jemi lodur duke parë që ka ndodur që bënë ata. Ajo, të në kushe e në ata, kushe e në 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 më në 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 të në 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 të në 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 Pra nuk është një protest e sindikatave, a e njerëzve, a e mm -hmm. atyre që s'kanë punë e tjere tjere për para kërë ministrisë. Këta e njerëz janë të organizuar dhe halin nuk e kanë asfare pra, e të situata ekonomike në vënd. Kjo është një protest pas pushimeve, mm -hmm. se i bënë edhe pushimet, nuk e bënë ndotë në djetëtor, bënë pushimet, ikën ku, ku kishim për tikur, ta një dhe dhe përorganizohë njerëzit me autobuzat, që ka kjo me varfrin vënd. Kjo është frika nga humbja të Kjo është fakti që unë kam qënë, ku jam unë? Pse nuk jam unë pushtet, ku i kam unë militante mi, pra është një protest klienteliste në tërën. A ka arsye një shqiptar i varfër për protestuar, po pa tjetër, po pse, mendojmë ne se Shqipëria është vënd i shvilluar si Gjermania, Pytja, së më ta. E, ne edhim që ka probleme me varfërin, jam ka probleme me ekonomin, por kur se si nuk mund thua që ekonomia tani është më kesi që ishte për e ka vjetër, se nuk bazohet kjo në asnjë një shifë. Ja, një sekundë të lutëm atërë, këthejmë të shifë. Ke një stabilitet më të the... malë. E di shfarë duke kërë e qeverisë a ju e para që mos të merni më mërë në retrospektiv, sepse mandati parë mund tishtë a i që neve mund të thonim, ok, ata e bëngë shtu dhe dhe e bëngë shu. Por mandati dytë nuk besë se është i tolerushëm për të marë sërisht me qëfar bën ata. Pak të brezi jonë, i hapur në zhvillim e tjera tjera, nuk me që të fare të se qëfar ishë ata e qëfar ne duham që këmë të ardhmen. Dhe një nga pengesa më më dha, një nga pengesa më të më dhaja... Ka më një kontekst dhaja, historik ku zhvillohet politika dhe ekonomia. Po, mi se bishit kujtojnë me verozën Ti për, për, për 4 vjetë nuk mund të bëhesh nga kudjun, nga Shqipërit bëhesh zvicër, së bëhesh do, nuk bëhesh do, nuk bëhesh asë më falë, jeni dakord ju që biznesi madhë të, të filloj me Shqipër 20 milion lë duke që i ndikuar shumë. Jo, se më ndikuar shumë nga Nga këto dhe nga propaganda, paska jo, pas një fare të të pozita. Jo, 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 portalet nuk i ndikim asë. Nuk i ndikim absolutisht fare. Ja, më lejo të të flasë në qitë, Më lejo të të sinqerisht, të se nuk duat të bëj asë fare e propagandë këtu. Ka probleme Shqipria të zhvillimit. Pa diskutim, në gjitha nivele, dhe ka ende njëre sot që presin të marin atë që meritojnë dhe kanë besuar të kjo qeveri dhe kanë votuar këtë qeveri për të patur një punë uh, që ekonomia të shkoj më mirë, që të kenë shërbime më të mirë anë për sportele, të kenë një shëndetësi më të mirë, arsi më të mirë e të gjithë. Dhe ne emi të vedishë, ne nuk e jemi marrë letë faktin që kemi marrë 74 mandate dhe qeverisim vetëm. Për kundra zi, për gjëjsin e kemi shumë dhe shumë më të madhe. Po si bëhet kjo, si bëhet kjo, duke u këthyër pas të ke shkuara, duke i fryrë të njëjtës buri, uh, Që, që i kanë rënë për herë dhe të njëti të fyel dhe të njëti në vrim, nuk bëhet kjo këshu. Bëhet duke patur një sistem drejtsie më të mirë. Atëherë më falë, qëfar kanë kundër sistemi drejtsis? Ani keni ju atë reformë, ndorë, nëse ndryshem do Jo nuk e keni doth. në ndorë, se është një reformë e tila ka nevoj për konsensus. Kalonë në institucionë, në një popullë. Kanë dy vjetë dhud. që e pengojnë, o hapur, o me ligjë, o e qojnë kushtetuse, o e pengojnë parlament, o e pengojnë rrug, o në krenë qadra, o e edhin pra është një përpjeke e vazhdushme në kodhe. Këtë se themin në e thonë dhe partnerët tanë, Europian, tani, do vendosin të vëmë shenjën e startit, pra ku do fillojmë, për të bërë një shtetë normal, për të bërë një shtetë i cili mund të ketë dhe ekonomi, po kush të vjenë më të investojnë jo, në në një vëmë? Një mor Ta mbaron dhe pastaj e bëjë debat. Ju jo, duhet të pra. i përgjigje për atës, to. sepse nëse neve kemi kesh kuptuar, atër ju lutën a e shpegoni ju, pse neve duhet paguajmë për 20 milion lek gjiro të vëshë 20%. Pra praktikisht për 15.000 euro, që nuk janë asë një, nuk e dy unë, kushte më minimale të jetesës një riu, që do të ishte paga normale një shqiptari sot, në 2018, pse ne duhet paguaj 20% të vëshë? Në bitë gjiron. Po, po, tani, ne është një mas për të siguruar formalitetin, jo në atë nivel që po përthua ti, se këtu është debati gjatë teknik, mm -hmm. po për të siguruar formalitetin të uh, bizneset e mdha, sepse që ndodhë, ata e shkarkojnë në biznes vogër dhe është një mënyrë për të rritur informalitetin mungesa e të vëshës në atë fashpa, nuk ka të pëjme ata, duhet ta shpjegoj teknikisht këtë gjë. Ka të bëj me bizneset e mëdha dhe tregtarët e mëdhenj, të cilët i shmangin zigjerit pagesave përmes informalitetit dhe vendosja e TVSH-s cilë këtë gjë. Pra nuk ka lidhje me varfrif në e kësaj shtrese dhe është, është një bised krejtësisht e kot që bëhet nga opozita. Së është pak nëse një, një, një biznesi vogër me gjiro 20 milion, pagu e 4 uh, milion lek uh, skrëpali, në total? Janë shumë të pak nashë bizneset dhe duhet jemi realist për këtë pjesë. Bu, më mjërë, me, të, me gjithë të mira dhe gjithë punë që ju keni bërë dhe gjithë vizionin e ri që keni si el dhe dalohet, bëhet një dalim me disë që, që ka qënë dhe, du me thonë, është më ndryshe dhe keme të bëndë dhe komunikojmë me qytetarë, dhe kjo është shumë e rëndësishme, të pakton për mua, se së mund të marrën tani. Uh, dhe, por bizneset ka një paknajsi, dhe pak dhe këtë duhet të shpjegojmë pak mirë për gjitha ta që në ndikin dhe që ka një biznes. Dhe me thënë, ka quar në falimentime në shumë bizneseve, dhe kjo ishte shumë përritur, kjo për do për e papritur, kjo e prendimet që u bom në fillim. Se dy shifra që hidhen që hidhen për konsum publik. Ta dini që vërtet uh, ka biznese që janë mbyllur, po ka shumë shumë që janë hapur dhe këtë se thot kush. Pra kemi bizneset të reja, me mira që janë të registruar atashma. Dhe sigurisht që në fillim, do më një shok në ekonomi e vendosja e një loj rendi dhe disiplinimit financa. E mos kujtoni se është një gjë e thjeshtë, se do ta kishë bërë edhe ata, po tishtë e thjeshtë. Edhe pagesë të energjis, edhe detyrimin e pagesës të taksave, duke qënë se ne kemi jetuar në një ekonomi tërsisht informale në gjithë pikpamjet, ku ka bjetuar kush ka mundur të bëjë më shumë dalavere, ju e dini që aji që se paguante të energjin, ishte isoj si aji që e paguan pa, pa, të pa, pa. asë kush si shkonte. Si që si, jo, po prit, aji që si paguan taksat ishte isoj e tjerë. Dhe sigurisht, vendosja e një e një disiplinimi në të pikë siel një loj kosto, dërsa ekonomia dhe tregu të, të stabilizohet. Po kjo s'do të të që ne nuk duhet të anistim nga, nga diku, dhe ka filluar tani të anistë të siel rezultatet e para, sepse duhet mbjellësh që të korësh, Në nuk mund të korëshme një herë sa po kembjellë. Ka një ko, maturimi. Absolutisht nuk po themi. Maturimi gjdo reformë. Problemi e pse neve shqiptarët e sotëm duhet të, të lajmë haqet e politikës kaluar. Jo, nuk sepse lajmë nuk haqet. Se ne nuk mund të mbyllim të otëmë para tona. Në kontekstin tim të thon shumë thjesht, nuk mund të do dot me para tona, uh, problematika e një qeverisje shkuar. Pra le arrestohen ata dhe ti merrin pasurit atyre që i përmuan në këtë pjesë. Por aba pse duan guluar gropat e Keshit, Çezit edhe me radhë, nga lekët e shqiptarëve të sotëm, se kjo më duket e pamundur. Nuk ka lidhje me pasuritë. Jo, unë jam shumë rregull, jam automatikisht, jo, unë ndesh me njerëz, neve flasim. Ata që s'janë të rregullt ata po paguaj. Kem një rregull shumë ato çfarë njerëzit ne na përcjellin çdo keni vesh dhe sy të shikoni dhe të digjoni, nëse shikoni ashtu, okej. Okay. Nëse doni, mund të mërni një feedback edhe nga neve. Dhe ku sotë më shky. Pra, neve paguaj më shumë për një sistem uj i cili nuk ka rasti juaj, është rasti bashkës tiranës, i cili është keq menaguar në 27 vjetë dhe kujtojemi sot të japim një 30 më shumë për efekt që të regullojmë. Ne paguaj më shumë energji, se sa ku di unë vëndet t dhe neve paguajmë njësoj si për alkohol edhe për ushime, edhe kështu me rral një mje një përëmtime të cilat në fakt e kuptoj që ka problematike, ka dëshira, ka dhe problematike të rrugës, nuk ja realizuar. Nuk ka lidhje me realizimin kjo gjë, do më thënë, në, në zgjedhjet e 25 qërëshorit, vota ishte shumë e qarë dhe njerëzit e, e kanë marë mesajin. Pra, ajo që pre, opozita pretendon që ne nuk kemi legitimitet për shkak se njerëzit nuk kanë mbështesin, thjesht nuk është e vërtet, sepse u provua me vot. Jo vetëm morëm ai kemi marrë në 2013, po morëm edhe më shumë mandate dhe i qeverisim dhe të vetëm. Pra, nëse doni që të përktheni zërin popullor, se nuk ka askush tagrin e të vërtetës. O. Opozita thot njerëzit janë më të palumë të një bot, ne themi që pa diskutim që ka probleme, po ne jemi duke mbajtur përgjesi edhe për ato që janë bërë dhe për ato që duhet ne të bëjmë. Dhe ku shë matë në fund, e matë mat vota dhe e matë reagimi qytetarë, po ju them që protestat nuk janë matje e pulsit popullarë. Në rrasë janë të organizuar më autobuzë. Po sepse janë të organizuar okay, më autobuzë, se ju kishit protestat e po. më parshme. Aty janë njerës në listë që kanë frikën se janë në punë për arsyet ndryshme, jo për shkak meritës, po për shkak të tepsis, vijen të organizuar nga, nga dy partit për të protestuar. Tani, Ka lidhje kjo me protestën populore? Asfare. Ka lidhje kjo me arsyet që okay, po jep një ju? Ok, ju po thoni jo, kështu në këtë rast, Parti Socialiste kur nuk kanë bledhat të pusa? Letë mejmi me arsyet. E kemi bërë dhe në gavetën tonë të arsyet në pusa. kemi bërë dhe në gavetën tonë të arsyet në pusa. I, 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 ha, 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 mbretër janë, po ata. <laughs> por, uh, po të shikoni, po marim për shumbull një tem që është pak morboze, 21 janari. janari po. Ajo ishte një protest që kishte frymen e një proteste populore. Pra, ishte për te i parti socialiste, dhe për këtë besoj bjëm d'akord. ka pasur aty njërës që unë një fare për parti, ose njërës djaf... Që ishe cilet... lodhë nga sistemi, që është të vërtet? Ishte lodhë nga sistemi, pra ishin për te i organizimi tonë, asë ne nuk i pristim a i shumë njërës në protest. Pra, ka një dalim mes një proteste popullore dhe një proteste të organizuar për interesa partijake dhe klienteliste. Ader, Kemi qa... vetëm 2 minuta ko, si ka dhe unë do të shkopus nga politika, më mori më mori ko këta piesën, <gjë> shumë me këtë pjesën foli më shumë vetë si duhet të kishte tani po unë e kam me merak ta them një gjë 30 sekonda nëse ma lejoni pa diskutim që uh, lajmet e këshia duan duan thën ato që quhen analiza etj etj dhe por shoh që ka një mungesë të madhe në media në portale, në televizionet të analizave pozitive apo të lajmeve të mira dhe ka shumë buj pa fund këtu e keni mërrej që kronika e zezë është gjithmonë par, par, në faqet parë, po në asë një vënd nuk ndodhë kjo e kumëto nuk asë një vënd nuk ndodhë që të meresh me jetën e një personi që ka humë rjetën sepse ti jo vetëm po e se vret për së dyti po si. atë dhe familjen e ti. Po ti po shkakton një traumë psikike të shumica e njerëzve që e ledzojnë. Ti mund të avësh në një faqet gazetës ku njerëzit që duan të ledzojnë kronikën e zezë, mund të ledzojnë. Po që tjepen vetëm lajme negative nga fillimin fund. Portalit është dhe... mirë në faqë që të masa për, qind... për ti e fare, <laughs> sepse është... Kjo është një masë radikale me cilë... Bër... Jo, jo, sinqerisht, <laughs> do me thënë se nuk mund të ndërhymë në jetën e njerëzve në atëlloj më njëre, dhe është skandalose, dhe janë dhe më e thellë se 90% po janë 90% lajme të reme, kupton, dhe me thonë, tjetër gjëthuet në intervjista, aty tjetër e bën titullin. për tali të shmi që të meni masa të si imbil fare. Nuk mire në asë njëherë, nuk jepen lajme të mira, për shumë mund të me bëhet një analizët që ka ndodhë me bujësin shqiptare, apo me eksportet që janë rritur, apo me prodhimin vëndas. Shte një lajmë për shumë që po e ledzoja, ku Shqipëria, në fakt, Besiana Kadere është tani zëvëndës presidentja e, po e, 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 e UN-i dhe disa organizmave tjera të, të bes. New York, për, pëse nuk jepen këto lajme, pëse nuk ka vënd për të tjil informacion, pëse nuk kemi njërës që no, në të bëjnë analizat pozitive për, për, për modeli suksesi, po për... Se po, si po, kemi, kemi atë kapil... Po nuk mund të ushqesh gjithmon publikun vetëm me negativitet. Dhe që bënë, opozita tani ka marë, ka nëzirë shpatëm, dhe është vënë në kryet të kësaj kryqë zate, kupto? Dhe vetëm, dhe vetëm <laughs> lajme negative në zjerë. Zbën analiza dhe nuk je model të ri qeverisës. Unë në fakt dojnë të të pjësja për Elisa një ashtë politikës në këtë 30 sekundë që në, në fundit. Unë minuta. kisha 2 minuta kohë dhe ju alash juve 30 sekundë mos të e qefin, të aprishja i qefin. Dojnë të të pjësja si, si familjarë dhe nëse je lodhën në dhe njërë me politikën, po kon nuk kam më. Je lodhën me politikën, po apo jo vetëm shumë shkurt. Se si jemi jo. e Asnjë. Jo, nuk jam lodhur kur dhe gjej gje edhe, edhe rast që përmes punës që bëjt, cilën e dua, të siel gëzim edhe në shpi, se besoj që një eri që është këtës... i lumtur me punë e vetë, besoj është edhe i lumtur në shpise. Me këtë si vi, Spiropali! I të shumë e bukur <laughs> si unë nuk e dhja. Na folët pak jo për fmijet, jo për këto që duan të letëzoj po si në përportale. Po folën vetën <laughs> <bet në> ka <kajster, laughs> këtë seriosisht për taksa e për këto të tjera. Unë si një nën e një vajzë dhe dy vjeqë doja të të pysja, kërë beqari n Për bashkë qeverisja në bashkështë... asë bët fjallë? Vetëm bashkë qeverisë në bashkë tu. Unë ju lashë këshu, hera paj që s'kam fullur në jetën time. Falem shumë që ishe pjesë e ditë e re, të urojë suksese në punën tënde, komplimente <laughs> për shqivin tënde. Të dashëm ishë ne kemi më përritur në fund të këti emisioni, do të shemi së rishnesëm në orën të të mëngjesit, mos aroni Instagram e tona, bismir me tani, Dajana Visposhabane. Falem